Tuse është i qartë duke thënë që kuvendi duhet të sjellë materiale këtu dhe më pas për të mbetur hapet rruga dhe gjykimit në themel. Për të mbetur tek rrëzimi i kërkesës, mendoni që nuk është formuluar siç duhet apo ka pasur interferime tek trupa gjykuese? Nuk ka një rrëzim të kërkesës, ka një pushim të çështjes për shkak sepse do të shqyrtohet, besoj në një moment kur kuvendi ta çoj, sepse gjykata kushtetuese në fakt unë jam në një proces tjetër me gjykatën kushtetuese dhe jam treguar gjithmonë e vëmendshme që gjithçka të jetë brenda procedurave dhe ligjeve që kërkon gjykata kushtetuese. Siç është e rëndësishme shkelja, është e rëndësishme edhe rruga që ti zgjedh për ta identifikuar shkeljen. Në këtë rast gjykata kushtetuese ka vlerësuar dhe në vlerësimin tim është normale, pra nuk shikoj ndonjë problem, ka vlerësuar që sipas kushtetutës duhet të jetë kuvendi që duhet ta adresoj. Një gjë është e sigurt që Partia Demokratike nuk do ta lërë që kjo çështje të kalojë në kalendat greke. Nuk do ta lërë që kuvendi i drejtuar dhe i kapur nga Edi Rama të bëj sikur e harron pa futur. Çfarë do të thotë kjo? Që do të thotë që ne do të bëjmë presion në të gjitha komisionet, do të bëjmë presion në kuvend në seancë që kjo çështje të kalojë sa më shpejt për votim seancës plenare, raporti i pakicës parlamentare, ajo që ne kemi kërkuar dhe t'i adresojme gjykatës kushtetuese. Mendoj se ata do të përdorin të gjitha format, por vendimi i gjykatës kushtetuese në një shtet të së drejtës duhet jetë i detyrueshëm dhe i zbatueshëm me një herë për gjitha palët. Ajo që ata po bëjnë është do të presin derisa dali vendimi i argumentuar, pasi ka dalë vetëm pjesa e konkluzioneve dhe nuk ka dalë akoma vendimi i arsyetuar dhe kjo do të jetë po them kleçka e radhës e majorancës për të zgjatur pak mandatin e Olta Gjashkut, por sa do ta zgjasë një muaj apo 20 ditë, a 15 ditë fundi është i njëjtë sepse është shkelje e hapur e kushtetutës. Mirë, unë do dua të ndryshojmë temë dhe të flasim për një çështje tjetër që ka nisur të diskutohet sot. Të gjithë deputetët e Partisë Demokratike kanë akuzuar kryeministri Rama për miqësinë e tij me ish agentin apo zyrtarin e lartë të FBI-s i arrestuar për spionazh. Nga ana tjetër, vetë Partia Demokratike ka pasur, ka heshtur, më sakt, për akuzat për lobim rus. Zoti Berisha ka thënë disa kohë më parë që është ngritur një komision auditi për Bashën, por deri më tani nuk ka asnjë të dhënë apo asnjë përgjigje lidhur me këtë. Apo veprohet letimi me dy standarde? Ta fillojmë nga fillimi. Partia Demokratike nuk ka ngritur akuza mbi miqësi. Partia Demokratike ka referuar publikisht atë që mediat ndërkombëtare dhe burime zyrtare amerikane tregojnë që është arrestuar për spionazh rus agenti i FBI-s. Dhe ky është lajm botëror dhe jo vetëm shqiptar. Ajo që Partia Demokratike ka sjellë në vëmendjen e medias është ajo që thonë hetimet, që qytetari Edi Rama, si kryeministri i Shqipërisë, i thënë në dosjen hetimore me emër dhe mbi emër, as me A, as me B, as me X, as me Y, pra i thënë me emër dhe mbi emër, ka paguar shumat më dha para 225.000 dolar në dorazi, në përmjet dy agentve hëtë ti tregtar, te ky individ. Për logari të ky individ punonte për logari të agenturave dhe të shërbimeve ruse për lobim për Edi Ramën. Këto janë fakte. Dhe Partia Demokratike nuk ka thënë ndonjë gjë, nuk e ka thënë më përpara kur kjo gjë nuk ishte evidentuar nga organet li zbatuese amerikane, sepse nuk kishim informacion. Por në momentin kur ne u njohëm me këtë informacion që para disa muajsh, ne kemi thënë më një herë që në seancë plenare. Dhe Edi Rama është munduar që ta devijoj tek misia apo jo misia. Nuk bëhet fjalë për një kafe që mund të ketë pirë Edi Rama. Bëhet fjalë për para që janë dhënë nga burime të dyshimta, para që janë dhënë kesh për interesat të lobimit rus nga Edi Rama për dëmtuar opozitën, për të bërë PR-in e Edi Ramës e tjere tjere. Nuk e dim deri në që forma ka qenë kontrata e tyre dhe pse do përdoreshin në aksionin final këto para. Por dim që zotëria është arrestuar dhe dim që në dosjen hetimore me emër dhe mbi emër si një person në hetim nga FBI-ja është Edi Rama. Dhe kjo është e rëndë, sepse Edi Rama na pëlqen apo s'na pëlqen është kryeministri i Shqipërisë. Dhe kryeministri i Shqipërisë është përfshirë drejt për drejt në një dosje hetimi në SBA në
lidhje me agjenturat ruse me emër dhe mbiemër. Dhe ky është realiteti. Nga ana tjetër nuk ka dy standarde. Partia Demokratike nuk ka marrë kur para ruse. Partia Demokratike nuk ka arritur ndonjëherë që të shkeli ndonjë ligj shqiptar apo amerikan në lidhje me çështjet e lobimit. Është e vërtet po që Partia Demokratike ka ngritur një komision brënda saj për të hetuar, për akuza të ngritura dhe këto nga organe amerikane, për të kuptuar nëse ka pasur devijime, parash dhe pagesa të tjetërsushme nga kryetari partis apo nga persona tjerë, por sigurisht që hetimi nuk është i lehtë. Sigurisht që hetimi nuk është një ditor. Sigurisht që ne nuk do të bënim show dhe do të dilte ditën e nesër me rezultatet gatshme. Është një punë me një dokumentacion të cunguar edhe partiat për të kuptuar më shumë. Dhe ne presim të gjithë nëse ky komision do të arritë na sjellë materiale ekstra, por sigurisht që është puna kryesore, duhet jetë gjithmonë e drejtësisë. Duhet flasë gjithmonë drejtësia për këto çështje, edhe për Edi Ramën, drejtësia shqiptare, spaku nuk duhet të eshte në momentin kur hetohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por duhet çoj letër porosin, duhet marrë informacionet, duhet të bashkëpunoj me institucionet amerikane dhe mos t'i ofrojë asnjë lloj mbrojtje politike Edi Ramës për shkak të pozitës së tij. Në fakt, kryeministri Rama i ka hedhur poshtë këto akuza. Po normal, konsideruar Big Brother politik edhe mediatik. Po normal, pse çfarë prisnim? Do ishte po edhe tjep të dorëqen. Po do ishte Edi Rama pastaj. Do ishte një kryeministër i përgjegjshëm i një vendi evropian që kur kafe tragon. Edi Rama bën atë që ditë bëj më mirë. Thotë jo, e keni fajin. Ju futet edhe ndonjë batutë edhe vazhdon ai pa shqetësuar. Pra aq kohë sa spaku nuk arrin që të artikuloj akuz, çfarë prisnim ta pranoj vetë, thotë ja ku jam. Nuk, pra është diçka e pritshme, unë nuk kam në një surpriz. Edi Rama ku s'ka pranuar publikisht, deri më sot që ne flasim që në aferën e inceneratorve është bërë vjedhje masive, abuzim masiv, si presim ne të pranojmë këtë tjetër, në kur ndërkohë e kemi parë dhe janë njerëz në burg, janë ish ministra në burg, janë ish deputet në burg, janë malet me plera aty dhe prapa e nuk e pranon. Kur Edi Rama pranon këtë që janë të gjitha faktet dhe prova dhe njerëzit në burg, si do pranojë këtë tjetrin që sapo është hapur dhe ka shpresën që nuk do të shpërthej në Shqipëri asnjëherë nëpërmjet rrugëve të tij të ndikimit politik. Prandaj për mua këtu nuk ka asgjë të veçantë përveç se një vazhdim i propagandës, një mekanizëm i njohur i përdorur lehtësisht dhe gjerësisht nga Edi Rama. Në fakt, zonja Xhupa, ju keni informacione të reja të papublikuara në media në lidhje me miqësinë e kryeministrit Rama me zyrtarin e lartë të FBI-s? Të them të drejtën, me sa unë di, sepse nuk flas dot për çdo antar apo çfarë mund di kryetari i Partisë Demokratike, me sa unë di, ne kemi informacione që është publikuar dhe që është zyrtar qoftë nga mediat amerikane, qoftë nga burime zyrtare, liqë zbatuse në Amerikë për njoftimet e tyre zyrtare që kanë zjerë për arrestimet, për hetimet, për parat e gjetura dhe për citimin e emrave ku ka dhe qeverit të tjera, por ku Edi Rama është nga të vetmit që ndodhet aty në dosje me emër dhe mbi emër. Personalisht, do t'ju thoja një të pavërtet nëse do të thoja që kam informacione të tjera të klasifikuara për një dosje që hetohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Bardhi ka lajmëruar se ka depozituar një kallëzim në SPAK lidhur me këtë çështje. Cilat hapat që do të ndërmerrni grupimi juaj, le të themi? Është lajmë mirë çdo gjë, neve kemi bërë publike që do të kërkojmë një komision hetimor parlamentar në lidhje me paratë që ka paguar, rolin që është kërkuar, si ka garantuar paratë, kush kanë qenë rrugët që ka përdorur, pra gjithçka për të bërë një hetim të thelluar dhe kemi zgjedhur komisionin hetimor për faktin e thjeshtë e para sepse është çështje me interes publik, e dyta sepse është kryeministri i vendit, e treta për të bërë transparencë para qytetarëve, e katra sepse besimi në SPAK është shumë i ulët. Pra, ne mund të bënim dhe ne një padit në SPAK, por ne kemi parë se si harrohen padit në SPAK dhe se si Edi Rama dhe me padit të tjera që ne kemi bërë, si që o përmënda me fakte dhe me prova, ka arritur ta shpëtoj emrin e tij dhe në fund të qojnë disa për kurban, se që ka bëdhe libri, ashtu e qojnë edhe për kurban gjithë këta që e rrethojnë.
Nuk kemi besim as te drejtësia e re. Ky është sistemi që ka krijuar, një sistem që bën kurban gjithë bashkëpunëtorët e vet dhe vet deli pa lakur. Më falni po, nuk kam arritur ndonjëherë. Nuk kemi besim as te drejtësia e re. Jo, s'kem pas ndonjëherë besim se nuk ka dhënë prova. A është kjo, le të themi, një kundër përgjigje e Partisë Demokratike ndaj Partisë Socialiste për faktin se vetëm një ditë më parë është depozituar një padijë e re në SPAK lidhur për ish kryeministrin Berisha dhe Bashën për çështjen e 21 janarit. Shiko, ne nuk hetojmë në SBA. Ne nuk e nxjerrim, ne nuk e arrestojmë ne zyrtarin e FBI-s. Ato trillime që bëjnë ata sa herë ka 21 janar, pra në çdo 21 janar mundohen që të krijojnë një fabul të re publike. Çdo 21 janar, një herë ka fajin drejtësia e vjetër, një herë ka fajin organet e reja, njëherë minon Partia Demokratike se nuk voton reformën në drejtësi, njëherë doli kaseta mbas 10 vjetëve që nuk ekziston, por që e shpikin, nuk ka asnjë shqetësim Partia Demokratike për këtë çështje. Rastësia e solli që të ishin në data në kohë të afërt, por kjo lidhet me një hetim Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nuk besoj se ka njerëj të besojë që ne kemi aq shumë dikim sa ndikojmë në ngjarjet që ndodhin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt është rasti me Ganigal është publikuar edhe disa muaj më parë. Fakti që është rrisjell në vëmendje pikërisht tani sepse lidhet me arrestimin e tij. Dhe fakti që mediat botërore e kanë rrisjell në vëmendje, ne e kemi rrisjell faktet e reja dhe arrestimin e tij dhe gjithçka provat e reja që paraqesin mediat botërore. Dhe shumën e parave dhe emrin e Edi Ramës dhe emrin e qytetarëve A dhe B, të cilët kanë quar, kanë qenë dorëzanët, i ka publikuar të gjitha mediat amerikane dhe janë pjesë e hetimit në organet ligjë zbatuese amerikane. Zonja Xhupa, ju vetë keni përplasur për të ndryshuar temë, ju vetë keni pasur për një përplasje së fundmi me kryetarin e Komisionit të Medias, zonja Flutraçka. Pse ka ardhur kjo përplasje? Në fakt, unë dua që kohën mediatike ta harxhoj duke bërë opozitë, siç kam bërë deri në sot, duke qenë një nga deputetet me aktivitetin më të lartë opozitar dhe publik, dhe gjithçka që ka ndodhur ka qenë publike, uroj nga zonja çka të mos ketë këtë lloj përsëritje dhe të bashkohemi për të bërë opozitë. Demokratët na kanë votuar për të bërë opozitë. Demokratët na kanë votuar për të mbrojtur interesit. Qytetarët presin shumë nga ne që të gjithë abuzime që bëhen, gjithë këto ligje që kalohen me porosi, ti përplaset e vërteta në fytyrë të bëhet opozit me fakte dhe me prova në çdo komision, në seancë parlamentare dhe kudo që tjetë mundësia. Unë këtë kam bërë deri më sot në këtë gati një vit e gjysmë dhe këtë do të bëj. Sigurisht do të desha shumë që gjithë kolegët opozitar të bashkoheshim në këtë kauzë. Gjithë se cili ka mënyrat e veta, është publiku, është interesi publikë në kjo përplasje, mes jush. Është publike, unë nuk do desha të jepja më shumë vëmendje se ç'meriton, sepse ju e keni konsideruar, e keni thënë më sakt flutura në kabinën e Partisë Socialiste. Po. Dhe kam shoqëruar me një video ku në komisionin parlamentar zonja Açka voton pro buxhetit të shtetit, pro buxhetit Partisë Socialiste dhe pro buxhetit të qeverisë. Dhe kjo ishte në fakt, nuk kisha dëshirë as ta bëja, sepse nuk më takon dhe ta bënin media, por kjo ishte një përgjigje për aludime të ndryshme që zonja Açka kishte ngritur në profilin e saj. Megjithatë, unë thash, unë për mua ka më shumë rëndësi të gjitha çështjet që ne trajtuam këtu bashkë, që nga hetimi, që nga zonja Açka e çështjet tjera. Për mua rëndësit jashtëzakonshme kanë zgjedhjet lokale të 14 majit. Dhe në fakt sa i shërben kjo situatë zgjedhjeve lokale të 14 majit? 14... Sepse prej muaj është Partia Demokratike po bëhet lajm pikërisht prej përplasjeve të brëndshme. Zgjedhjet e 14 majit na vënë përballë alternativës që duhet të shkojmë te shqiptarët me një program me kandidatët më të mirë dhe duhet të shkojmë të sigurt që po japim ofertën më të mirë për bashkitë e vendit. Dhe ne këtë jemi duke bërë. Ne nuk i mbushim dot mendjen çdo individi për t'u bashkuar betejës. Ne do kemi zgjedhur të jemi të hapur
kemi zgjedhur të bëjmë zgjedhjen e kandidatëve në mënyrën më të mirë të mundshme me primare në çdo bashki, po bëjmë turin, siç e ndiqni që nga Tirana edhe në qytetet më të largë të Shqipërisë, po bëjmë turin e dëgjimeve, po dëgjohen qytetarët, po përgatitet programi nga ekspertët, shpaloset programi dhe ne shkojmë me alternativë dhe me kandidatë besuar. Dhe nuk na dëmton ne asnjë gjë tjetër përveç se sistemi jon i besimit lidhur me qytetarët. Pra, a na besojnë apo nuk na besojnë qytetarët? Kjo vetëm na ndihmon, na bllokon ose na ndihmon. Pra, nëse ne humbim besimin e tyre dhe apo nëse ne fitojmë. Nëse ne fitojmë besimin e qytetarëve, nuk ka gjë pastaj që na ndal. Dhe kjo është betejë jon për të arritur të ndërtojmë një sistem besimi midis nesh, asaj që ne përfaqësojmë alternativën si do të ndërtohet ky sistem besimi, sepse ju akuzojnë që nuk jeni afër qytetarëve, mungojnë kontakti drejt me qytetarët. Si do të organizohet gjithë fushata elektorale, aksioni opozitar për muajt e mbetur para zgjedhjeve të 14 maj? Nuk e di për këtë keni që nuk janë afër qytetarëve, ndoshta e keni për pjesën e vulës. Edhe nuk favorizoheni edhe për faktin që bashkitë sot menaxhohen nga kandidata. Ajo është e vërtet, por e para është që ne jemi çdo ditë në kontakt me qytetarë. Të këto mjafton të shikoni rrjetet tona sociale, se media nuk na jep aq hapësirë sa na transmetoj kronikat gatshme neve, kurse mediat sociale kemi vetë në dorë dhe mund na shikoni në Facebook-un ton se sa takojmë dhe qytetarët që ne flasim për ditë, duke transmetuar edhe aty 11-ën e atyre që bëjmë. Nga ana tjetër, për sa i përket favorizimit, Panorama Televizion do të jetë një dritare e hapur. Ah, gëzohem. Një derë dhe dritare e hapur për ju. Faleminderit shumë për hapësirën që do na kushtoni dhe do ne do ju monitorojmë. Ju të keni vullnetin për të bashkuar. Ne t'jeni të sigurt që ju keni një të drejtë që hym të dizavantazhuar. Sepse hym me 61 bashki që janë kontrollohen nga majta praktikisht. Po, janë kthyer pa shallëqe. 61 bashki ku kryetarët e bashkisë atje janë zgjedhur pa votë dhe nuk i kanë dhënë një llogari qytetarëve, po janë lidhur me atë kryetarin e partisë atje që çojnë votat. Në bashkinë Sarand ku unë mbuloj si deputete, në bashkinë Sarand Konispol dhe Fini që mbuloj, kryetari bashkisë Sarand njihet si njeriu që pret në zyrë me makinë llogarice. A e dini pse njihet kështu? Sepse me makinë llogarice ai thot, sa leje do ti po, kaq përqind dua unë dhe bën llogaritë ai 10%, 20%, kësaj shumë mbi e kaq dua këto lek për të bërë këtë. Kështu njihet shumë njëri qytetarët dhe ajo që po them konsiderohet si dizavantazhi jon, sepse nuk kemi bashkin, në fakt mund të kthehet në avantazhin ton më të madh, sepse këta që janë sot aktualisht e kanë qelë buraj shumë mënyrën e tyre të mos llogaridhënies para qytetarëve, të arrogancës para qytetarëve, të tjetërsimit të pronave publike, të keq menaxhimit të qyteteve, sa kjo do të kthehet në një avantazh. Por ne nuk mund të qëndrojmë vetëm me këtë që kjo është pastaj do të ishte fjalia në dorë fatit. Pikërisht. Prandaj dua të do të thyeni ndryshe pa shalloqet, ato që ju i konsideroni pa shalloqet. Ne nuk mund të qëndrojmë dot me këtë që meqë s'duan ata do na votojnë neve. Dhe prandaj unë i kthehem edhe një herë atij sistemi të besimit që u thash më përpara. Pra, nuk është vetëm s'duan ata do na votojnë neve. Se s'duan ata s'votojnë as ata neve. Sistem demokratik dhe të shtohet abstenimi dhe shkojnë vetëm ata që janë grilët, themi që s'ka. Po, shkojnë vetëm ata që janë punuese bashkive. Besimi nuk votohet. Prandaj është shumë e rëndësishme ndërtimi i alternativës, i kandidatëve të pastër, i kandidatëve që rrezatojnë besim, i një programi i cili nuk është program elektoral i tipit me frazat gatshme, ne do të bëjmë mrekullirat në përqytete, po program që i kthejnë qytet në normalitet, program që ka indikator në fund ditës që mund të matem nga qytetarët, që është i bëshëm, që tregon realisht çfarë do bëhet për çerdhen, për kopshin, për parkun, pra për detaje të jetës së qytetit, të cilët kandidatët tonë po e bëjnë. Kandidatët tonë kanë filluar që tani fushata më e hershme ndonjëherë në historinë të pakën e Partisë Demokratike, ku ne kemi filluar që 6 muaj para duke paraqitur alternativën, duke takuar njerëzit, duke shpallur kandidatët dhe duke ndërtuar atë që unë e quaj sistemin e besimit me elektoratin që do na çojë në fitore të sigurt në 14 maj. Dhe ne do vim prapë në këtë studio dhe do të diskutojmë së bashku uroj për të kuptuar se si mund të afrojmë zgjedhjet e 2025-s pas rezultatit pozitiv që do të kemi në zgjedhjet lokale.
Keni pritshmëri për zgjedhjet e 14 majit? Patjetër. Patjetër se ne nuk futemi në betejë për të humbur. Për sa bashki? Ne nuk futemi as, jo, unë nuk vë bashkë. A ka projekcion e Partia Demokratike se sa bashki mund të fitojë? Në publik nuk vë baste me numra, por ju them që Partia Demokratike ka kandidat fitues në bashkitë e vendit dhe kandidat potencial për të qenë fitues. Jo, janë fitues, disa janë që sot fitues sepse i tregojnë edhe sondazhet fitues. Janë që sot fitues janë figurat aty kalibri ku nuk ke se çfarë çfarë ti thuash kundër dhe nuk ke arsye për të votuar kundër. Mund të kujtoj unë që nga Belind Kılıçi në Tiranë e tek Luciano Boçi në Elbasan e tek kandidati i Sarandës Ardi Cikuli, se atë shkon në gjua ku dhëmbi, apo kandidati i Konispolit Fatmir Shero, apo kandidati i Durësit Iglicara. Sepse, po marë këto se këto njofë më shumë, sepse nuk ke se çfarë t'ju thuash këtyre kandidatve, apo programeve tyre, apo nga ana tjetër nuk ke çfarë të mire t'ju gjesh atyre që po qeverisin këto bashki tani, si që janë kryetarët e Konispolit, Sarandës, Tiranës, Durësit dhe Elbasanit. Do arrini ta përmbysni bashkinë e Tiranës? Kjo është pak, por e sigurt. Kjo është minimumi, do më bashkia e Tiranës, unë besoj që është në ato të sigurtat që Belind Kılıçi në 15 maj e keni kryetarët bashkisë Tiranës. Si do të bëhet kjo, duke qënë se me pushtetin që ka Partia Socialiste edhe kjo do të bëhet, edhe në pushtet kur kemi një parti përballë, një parti demokratike e ndarë në fraksione. Partia Demokratike është një dhe vetëm një, demokratët në bazë janë një. Do të jetë vetëm me një kandidat apo me dy kandidat? Po ti përgjigje me radhë se më bën një shumë pyetje dhe unë tani Partia Demokratike është vetëm një. Demokratët janë të njëjtët, nuk ka dy palë demokrat. Nuk i bëjmë dot copy paste që të ketë një palca demokrate dhe një palca demokratike. Këto janë demokratët, këta që votojnë Belind Kılıçin, këta që ishin pjesë e primarëve, këta që janë angazhuar në fushat. Nuk ka demokrat në qytetin e Tiranës, në fshat apo në lagje, mu në qendër të qytetit të Tiranës, që mund të votojë Erjon Veliajn ose mund të gjejë diçka për të sharë Belind Kılıçin. Nuk ka. Por, jo vetëm demokratë, se nësë do fitojmë se do la votojmë vetëm demokratët, por çdo qytetar sot që jeton realitetin e qytetit, që nga trafiku i çdo dite, mos filloj me problemet më të mëdha të qytetit, e kupton që Erjon Veliajt i ka mbaruar koha. Erjon Veliajt po kërkon një mandat të tretë për vetën, sepse zgjidhet më, është mandat i fundit, kërkon një mandat për të mbyllë afera, ndërsa Belind Kılıçi po lë mandatin dhe po futet ngarë për të fituar, nuk po futet për veten, po futet për të fituar qytetarët e Tiranës, për të fituar qytetin e Tiranës. Dhe këtë e kupton çdo qytetar, e kupton çdo qytetar sepse e shikon dhe bën një balancë. Prandaj do them, prandaj o thash edhe ja u them që është pak por e sigurt që ne e fitojmë Tiranën. Por ideja është që ne s'duam të fitojmë vetëm Tiranën, ne duam të fitojmë shumicën e bashkive të Shqipërisë. 61 bashki nuk është objektiv realist, se nuk jemi në kohën e monizmit ku i marrim gjitha bashkitë apo siç e bëri Edi Rama me një kandidat, por ne sigurisht që luftojmë për shumicën e bashkive sepse garantojmë dhe janë kandidatët më të mirë dhe programet më të mira që i përgjigjen interesit qytetarëve. Historia ka treguar në fakt që pas çdo procesi zgjedhor ka akuza, është e zakonshme retorika politike do ta konsideroja për vjedhjen e votës së lirë. Si do të mbrojë Partia Demokratike votën? Vota për ne është institucion. Dhe vota nuk do të preket. Ne kemi thënë, ndonjëherë ne afton të kujtosh, ne do të bëjmë gjithçka për të mbrojtur votën dhe garantojmë demokratët dhe qytetarët shqiptarë që vota e tyre nuk do të preket. Vota e tyre nuk do të preket jo vetëm në procesin e votimit dhe të numërimit. Por ne do bëjmë gjithçka për ta demaskuar dhe për ta ruajtur gjithë procesin që para se ta rrihet në kutinë e votimit. Ju e dini që ekziston një sistem i jashtëligjshëm i spionazhit modern që këta e quajnë patronazhim,
i cili ju vetëm që është demaskuar nga Partia Demokratike, por ju e dini që ne kemi çuar dhe në gjykat, në prokurori, pa ditë tona për raste konkrete. Dhe ne do të jemi vigjilent për të mos lejuar në asnjë moment që vota e shqiptarit të tjetërsohet, sepse pa vot nuk ka demokraci. Dhe realisht unë besoj që dhe ndërgjegjësimi i qytetarëve është më i lartë, sepse kam kuptuar se është kosto pastaj që ata e vuajnë në kurrizin e vet. Pra ne në këtë betejë jemi vetëm, por kemi aleat qytetarë dhe duke pas aleat qytetarë dhe mbrojtja e votës është më e kollajshme dhe më e lehtë. Zonja Zhupa, unë ju falenderoj për prezencën tuaj në studio. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ndërkohë, ne do të ecim më tej me zhvillimet nga vendi. Opozita ngres shqetësime serioze për mënyrën se si do të zbatohen ndryshimet e propozuara nga qeveria në ligjin për karrierën ushtarake në forcat e armatosura që lidhet me shpërbimet e sportistëve pas sukseseve. Opozita ka ngritur shqetësime për mënyrën se si do të zbatohen ndryshimet e propozuara nga qeveria në ligjin për karrierën ushtarake në forcat e armatosura, që lidhet me shpërblimin e sportistëve pas sukseseve të tyre në arenën ndërkombëtare. Deputetja demokrate Ina Zhupa u shpreh se ndryshimet ligjore bien ndesh me ligjin për arsimin dhe sportin, duke akuzuar qeverinë se do ta përdor për të përçarë sportistët. Kemi një ligj të miratuar për